sot nën patronatin e komunës së Prizrenit dhe kryetarit të kësaj komune Ramadan Muja, si dhe detyrisë së turizmit dhe zhvillimit ekonomik, filloi panairi i veshjeve tradicionale dhe artizanateve. Panairi i cili do të vazhdoj edhe me 14 e 15 tetor 2016. Në sheshen e dëshmorëve sot këtë panair e përgëzoi kryetari i komunës Ramadan Muja, i cili me këtë rast ka përgëzuar pjesëmarrëse të këtij panairi duke theksuar se sot këtu ka pjesëmarrës nga gjithë hapësira shqiptare e kjo tregon se ne jemi për të ruajtur dhe më tej trashëgiminë e kulturës dhe veshjeve tona tradicionale. Është një kënaqësi e veçantë ta shfrytëzojmë sot së bashku këtë ditë të bukur me diell, këtë shesh të bukur të dëshmorve të rënë gjatë luftës së fundit, gjatë luftës së lavdishme të zhvilluar të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Të nderuar zëjtar, që me duar tuaja të arta dhe me mendje tuaja të ndritura krijoni vepra artistike të cilat janë përcjellë nga e kaluarja deri më sot, nga nënat tona, motrat tona dhe të gjithë krijuesit e këtij arti të veshjes kombëtare. Këtë panajre ka përshëndetur dhe drejtori i detyrisë së turizmit në komunën e Prizrenit Haxhi Seferçaj, duke theksuar se ky manifestim tani më është bërë tradicional dhe se këtu kemi pjesëmarrës të të gjitha trojeve shqiptare. Ku me këtë rast tha se në këtë panajre do të ketë edhe një seminar për etnografin dhe për kostumet si dhe doket popullore në region. Për mes organizimit të këtij panajre, i cili tashmë është bërë tradicional dhe organizohet çdo vit, mundësohet njohja e pjesëmarrësve në kulturën, traditën e veshjeve të trojeve tona dhe ngritjen e vetdijes për ruajtjen e traditës dhe simboleve tona kombëtare dhe përmes produkteve artizanale. Përmes këtij panairi shtohet komunikimi i ndërsjellë i prodhuesve artizanal dhe kultivuesve të traditës sonë, si dhe pjesëmarrësve nga vendet fshinje, ku bëhet edhe gërshetimi i kulturës së qytetarëve tanë me kulturën dhe traditën e popujve tjerë të rajonit. Vlerësoj se ngjarjet e tilla janë një mundësi e mirë për të promovuar vlera turistike të qytetit tonë, gjithashtu një mundësi e mirë edhe për të promovuar vlera turistike të qyteteve dhe vendeve fshinje të cilat na kanë nderuar me pjesëmarrjen e tyre. Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik dhe Turizmit dëshiron që veshjet tradicionale dhe artizanatet e prodhuesve vendor, si dhe atyre jashtë kufirit, të cilët janë pjesëmarrës në këtë panajër, të jenë pikë e referimit të zhvillimit të traditës për vendorët dhe për turistët e huaj. Në këtë prezantim pjesëmarrës kishte nga Shkodra, nga Ulqini, Shkupi, nga gjithë Kosova, të cilët njëherë e kanë begatuar panairin e këtij viti.